Mirë, do e nisim me njerë me një lajmë të fundit, një person i plagosur. Një person i plagosur me armë zjari është paraqitur pak më parë në spitalin e Durrësit. Një 24 vjeçar nga Shëna Vlashi ka shkuar për ndihmë mjekësore i plagosur në këmbë me armë zjari në afërsi të banesës në rrethana ende të paqarta. Në vendngjarje kanë shkuar forca të shumta të policisë dhe drejtuesit e drejtorisë vendore të policisë Durrës. Shërbimet e policisë kanë ngritur edhe pika kontrolli dhe vijojnë kontrollin e zonës. Ndërkohë, dosja e SPAK që zbuloi disa ngjarje të rënda të viteve të fundit tronditi policinë pas akuzave për dekonspirim. Policia thot se aksioni nuk është dekonspiruar dhe se disa nga të kërkuarit kishin ikur vetë më herët jashtë vendit. Policia e shtetit ka reaguar lidhur me operacionin e SPAK të zhvilluar me 17 dhe 18 maj në rang vendi, ku lëshuan 50 masa sigurie dhe u goditën 7 grupe kriminale. Policia mohon të ketë pasur dekonspirim të këtij mega operacioni me urdhër të prokurorisë së posaçme, duke u referuar të dhënave të TIMS. Policia sqaron se nga verifikimet rezulton se 13 persona, për të cilët është kërkuar arrestimi, janë larguar jashtë vendit para zhvillimit të këtij operacioni. Ndërsa për 6 të tjerë për të cilët u kërkua po ashtu arrestim, rezulton të jenë jashtë vendit, pasi më herët janë shpallur në kërkim për vepra të tjera penale të kryera më parë. Nga ana tjetër, verifikimet në sistemin TIMS sipas policisë kanë zbuluar se 11 persona të tjerë, mes tyre edhe dy punonjës të policisë të përfshirë në grupe kriminale, rezultojnë të jenë në Shqipëri, por megjithatë nuk janë mundur që të kapen gjatë aksionit. Gjatë këtij operacioni dytëtor të policisë, Renea dhe forcat të tjera elitare të policisë vunë në pranga 8 antar të bandave të njohura kriminale, ndërsa për 6 të përfshirë dhe që ndodhen në burg, u ekzekutua vendimi i gjykatës duke u njohur me akuzat për katse në qeli. Ndërkohë jashtë vendit ton, në pranga ran 6 të shpallur në kërkim, në bashkëpunim me partneret italiane, spanjolle, belge dhe gjermane, në total nga 50 urdhër arrestet u ekzekutua 20 masa sigurie, ndërsa 30 vijojnë të jenë ende në kërkim. Për zbatimin e këtij plani operacional sipas policisë janë angazhuar mbi 300 efektiv të forcave elitare, ndërsa theksohet se ka bashkëpunim të plot me SPAK dhe gjykatën e posaçme, si dhe me prokuroritë e vendit. Por komunikimet mes Arben Dokës dhe Ervis Martinajt për futjen e Emiliano Shullazit në regjimin e 41 bis tregojnë se si ai menaxhonte informacionet e policisë dhe se si 4 policë ndihmonin këto grupe kriminale. Në dosje mësohet edhe përfshirja e Avdy Lajve në ndihmë të Ndokës për gjurmimin dhe tentativën e vrasjes Durim Bamit. Të tjera detaje janë zbuluar nga dosja voluminoze prokurisë së posaçme ku u zbardhën disa ngjarje kriminale dhe atentatet e dështuara mes antarëve të grupeve kriminale. Sipas hetimeve në një bisedë të zhvilluar në gusht të vitit 2020, gjatë komunikimeve në rrjetin Sky mes Arben Dokës dhe Ervis Martinajt, ky i fundit e informon se Emiliano Shullazi është izoluar në regjimin e posaçëm 41 bis. Në këtë moment ndoka shfaqet i shqetësuar për izolimin e Shullazit, pasi ai ishte personi që informonte mbi lëvizjet e Durim Bamit, që i kërkonte ta ekzekutonte. Më pas ndoka kërkon ndihmën e Astrit Avdylajt për të realizuar vrasjen e Bamit. Në një bisedë të zhvilluar mes ndokës e Avdylajt, ky i fundit i vjen në dispozicion nipin e tij Aldo Avdylin dhe Arben Mërkurin, që të udhëtojnë drejt Lezhës dhe në momentin që sigurojnë informacionin për Bamin, të qëllojnë në drejtim të tij. Përveç antarëve të krimit të organizuar, pjesë e dosjes janë edhe 4 efektiv të policisë së shtetit, mes të cilëve Henri Gert Mitri, ish drejtori i policisë në Lezhë, si dhe shefi i trafiqeve Klodian Shaini. Nga hetimet ka rezultuar se Mitri komunikonte me vardësin e tij shefin e trafiqeve Klodian Shaini për ta pyetur se ku janë vendet që janë mbjellë me kanabis dhe para se oficerët e Guardës së Financës të kryeni fluturime për evidentimin e parcelave, ai urdhëronte që ta zgjesoi kanabisi dhe në të njëjtën kohë të largoheshin trafikantët. Një nga bashkëpunëtorët për mbjelljen dhe trafikimin e kanabisit rezulton shtetasi Erson Reçi. Ky i fundit është në kërkim edhe për organizimin e atentatit ndaj prengjinit që mbeti i plagosur rënd, pasi makina me të cilin udhëtonte u hodhi në erë me eksploziv në kryeqytet. SPAK thot se Sali Berisha ka shkelur në disa raste masën e arrestit në shtëpitë caktuar ndaj tij nga gjykata. Prokurorët treguan takimet e Berishës në banesë me një gazetar të Raj dhe ish eurodeputetin gjerman Elmar Brok, por SPAK i kërkoi gjykatës të refuzojë lirimin e doktorit nga arresti shtëpiak dhe nuk kërkoi rëndim të masës së sigurisë.
Prokurorët e posaçëm kanë konstatuar se ish kryeministri Sali Berisha ka thyer masën e sigurisë arrest shtëpie, të caktuar në 30 dhjetor nga gjykata, pasi ka lejuar persona të tjerë në banesën e tij, në kundërshtim me vendimin e gjykatës. Në seancën e së martës, prokurorët kundështuan kërkesën e avokatëve të Berishës për ndryshimin e masës sigurisë, pasi ish kryeministri dhe dhëndri i tij Amar Bërmalltezi vijojnë të thyejnë masën e sigurisë. Sipas SPAK, Berisha që po mbahet i izoluar në banesë ka të njëjtat rregulla si çdo qytetar që mbahet i izoluar në qelitë para burgimit dhe për këtë nuk i lejohet të komunikojë apo takojë persona të tjerë përveç rrethit të ngushtë familjar që jetojnë në të njëjtën banesë me të. Prokurorët dorëzuan në gjykatë materialet e publikuara në media për takimet e Berishës me gazetarin e Rajt dhe ish eurodeputetin gjerman Elmar Brok, duke nënvizuar se Berisha vijon të mos respektoj vendimin e masës së sigurisë. Megjithatë, SPAK nuk kërkoi jashtëpërsim të masës për Berishën, por vetëm refuzoi lirimin nga aresti shtëpiak. Në fund, gjykata la të pandryshuar masën për ish kryeministin Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Bërmalltezi, që akuzohen për korrupsion e pastrim parash në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Por Sali Berisha nuk ruhet me policë tek dera. Pas konstatimeve të shkeljes disa herë të masës së sigurisë, SPAK është mjaftuar me të njëjtën masë sigurie ndaj Berishës, edhe pse mund të kërkonte një jashtëpërsim të saj, siç është vendosja e një polici të përhershëm në banesë. Vetingu ka lënë jashtë sistemit të drejtësisë kreun e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla. Pas mandatit në krye të qeverisë së prokurorëve që i ka mbaruar që në muajin dhjetor, Balla nuk do të marrë asnjë pozicion tjetër në organet e drejtësisë. Vendimi është marrë nga kolegji i posaçëm i apelimit, ndërsa shkalla e parë nuk shprehej me një vendim të qartë. Kryetari Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla nuk do të jetë për 15 vite të ardhshme pjesë e sistemit të drejtësisë. Komisioni i posaçëm i apelimit vendosi të martën që Balla pas përfundimit të mandatit që mban në krye të KLP-s të mos ushtrojë asnjë funksion për 15 vite të ardhshme, si në radhët e prokurorëve, ashtu edhe në ato të gjyqtarëve. Ky vendim nuk lidhet me detyrën që mban Balla si kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, edhe pse ati ka përfunduar mandati prej dhjetorit kaluar dhe është në pritje të procedurave të zëvendësimit. Trupa gjykuese pranoi ankimimin e komisionerit publik, duke thënë se Balla ishte subjekt rivlerësimi, por ai hoqi dorë nga detyra me vullnet të lirë, duke mos ju nënshtruar në këtë lloj forme procesit të vetingut, por e ndaloi atë që do zgjidhet apo emërohet në sistemin e drejtësisë për 15 vite të ardhshme. Alfred Balla u zgjodh antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë në shkurt të vitit 2018 nga Kuvendi i Shqipërisë, si përfaqësues i shoqërisë civile dhe për asaj kohe mbante postin e zëvendës kryetarit, ndërsa në mars të vitit 2022 u zgjodh kryetari i këtij këshilli me një mandat 2 vjeçar. Balla u nënshtrua procesit të vetingut për shkak të punës së tij si ndihmës ligjor në gjykatën e lartë nga viti 2012 deri në vitin 2017. Në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, trupa fillimisht vlerësoi me shumicë votash se Balla kishte humbur statusin e magistratit pasi ishte shkarkuar nga kreu i gjykatës së lartë në korrik të 2017-s dhe e mbyllën procesin e tij pa një vendim përfundimtar. Por pikërisht ky vendim u ankimua nga komisioneri publik me argumentin se përveç ndërprerjes së vetingut, Ballës t'i ndalohet e drejta që t'i jetë pjesë e sistemit të drejtësisë për 15 vitet e ardhshme. Martesat mes personave të së njëjtës gjini nuk janë ligjore. Juristët thonë se kodi familjes dhe legjislacioni shqiptar nuk i lejojnë këto martesa, ndërsa çifti kërkoi të tërishte vëmendje, provokoi vetëm reagime negative ndaj kësaj çështje delikate. Për herë të parë në Shqipëri, dy gra të komunitetit LGBTI zhvilluan një ceremoni martesore në terracën e Bashkisë së Tiranës. Një veprim i tillë hapi një diskutim të gjerë publik, pasi ceremonia e tyre ishte e njëjtë me atë mes një burri dhe një gruaje, por përpara ligjit shqiptar, kjo martesë është inekzistente, pasi nuk lejohet. Kodi familjes, një vetëm martesë nëpërmjet një gruaje dhe një burri. Për të njëjtën gjini, nuk kemi një ligj dhe në kodin e familjes nuk e kemi të sankcionuar në asnjë anë. Ligjërisht nuk ka asnjë kuptim, është nul, është një veprim i cili nuk mund të regjistrohet në asnjë gjendje civile, por është dëshira dhe vullneti dy vajzave që kanë orientim, orientimi nuk mund të paragjykohet.
Në vitin 2009, nga ish-kryeministri asaj kohe Sali Berisha, pati një tentativë për të lejuar ligjërisht martesën mes personave të së njëjtës gjini. Por çfarë ndodhi me këtë tentativë? Në vitin 1995, Shqipëria e hoqi si një vepër penale marrëdhënien në të njëjtin gjini, dhe kjo ishte deja diçka që e rëndësishme për Shqipërinë. Në vitin 2009 ka patur një diskutim për martesat në gjini. Vetë kryeministri asaj kohe, Sali Berisha, pranoi që e mirëpriste këtë gjë dhe njerëzit mendonin se do të bëhej diçka në projekt ligjin që ishte kundër diskriminimit të marrëdhënieve me natyrë gjinore, me natyrë seksuale e tjerë. Por faktikisht në 2010, në shkurt të vitit 2010, u miratua ligji në Kuvendin e Shqipërisë, por nuk shkoi në këtë krah, nuk shkoi drejt problemit të marrëdhënieve në të njëjtin gjini. Që do thotë që nga viti 2010 deri sot ne nuk e kemi në ligj. Edlira Mara dhe Alba Ahmetaj kryen një ceremoni simbolike për t'i dhënë emër historisë së dashurisë mes tyre prej 14 vitesh, por pavarësisht fustanit të bardhë dhe vellos, të ftuarve në taracën e bashkisë dhe pastorit të ardhur nga Anglia, lidhja mes dy grave mbetet aty. Ato kanë dërguar në datën 17 maj një kërkesë në gjendjen civile të Tiranës për të ligjëruar në martesë lidhjen e tyre, por miratimi sigurisht nuk do të vijë, përsa kohë legjislacioni shqiptar nuk lejon martesën mes personave të së njëjtës gjini. Por Bashkia e Tiranës distancohet nga ceremonia e çiftit të së njëjtës gjini. Alba Ahmetaj dhe Edlira Mara zhvilluar në taracën e saj të dielën. Sipas zyrës së shtypit pyetur nga ABC News, bashkia ka dhënë leje për përdorimin e taracës pas kërkesës së njërës prej vajzave pa pagesë. Një kërkesë të tillë se pas saj mund ta bëjë çdo qytetar i Tiranës. Nënkryetaria e bashkisë Frida Pashaku e pranishme në ceremoninë sipas zyrës së shtypit ka qenë për të bërë vetëm një urim. Dy vajzat e veshura me të bardha u kurorzuan nga një pastor sipas ti, i kredituar nga bashkimi Baptist Anglez në pranit rreth 80 personave dhe dy vajzave të tyre binjake të ardhura në jetë 3 vite më parë me metodën in vitro. Dorëzojnë në gjykatën kushtetuese të tjera argumente që kundërshtojnë tatimin e profesioneve të lira. Deputetja Jorida Tabaku tha se me këtë tatim profesionistët e lirë ndodhen në kushtet e cënimit të sigurisë juridike. Kushtetuesia do të shqyrtojë në seancën e 18 qershorit ankimimet e bëra për tatimin e profesionistëve. Gjykata kushtetuese do të shqyrtojë në 18 qershor ankimimin e grupeve të interesit në lidhje me tatimin e profesionistëve të lirë. Deputetja demokrate Jorida Tabaku dorëzoi në këtë institucion të tjera argumenta të cilat kërkojnë shfuqizimin e ligjit për tatimin e kësaj kategorie. Tabaku theksoi se tatimi i profesioneve të lira është cënimi i sigurisë juridike. Sot ndodhemi në kushtet e një tatimi që shkon 30 deri në 40% për profesionet e lira, tatimi më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Ne kemi folur shumë herë për sistemin e padrejtë që është ngritur, po kësaj radhe kjo takse pa drejtë është duke prekur jo vetëm profesionistë e lirë, po një zinxhir shërbimesh, sepse ndërkohë që flasim, të gjitha shërbimet, duke filluar nga shërbimet për ekonomist, për kontabilitet, për noter, farmacist, shërbime shëndetësore, kanë një rritje zinxhir çmimesh që ndikon drejt për drejt mbi konsumatorin. Deputetja demokrate i kërkoi profesionistëve që të kontribuojnë me fakte në gjykatën kushtetuese për të rrëzuar këtë ligj. Arsye, ne do të vazhdojmë mbledhjen e informacioni, do të vazhdojmë një kohësisht parashtrimin e fakteve në koordinim edhe me të gjithë institucionet e tjera të cilat kanë sjell pa din gjykatën kushtetuese me kontabilistët, me auditorët, me noterët, avokatët dhe me të gjithë profesionistët e lirë që janë bashkuar kauzës tonë. Më shumë se 30.000 do të jetë numri i profesionistëve të lirë që do të paguajnë tatim mbi të ardhurat e tyre vjetore. Të gjithë të vetë punësuarit me të ardhura neto të tatueshme deri në 14 milion lek në vit, do të paguajnë tatim 15%, ndërsa mbi 14 milion lek, tatimi do të jetë 23%. Policia e Kosovës mbylli 6 deg të një banke serbe në 4 komunat në veri të vendit. Policia tha se këto institucione kanë vepruar ilegalisht dhe aksioni u zhvillua me qëllim vendosjen e rendit dhe liçmërisht në të gjithë territorin e Kosovës. Por
Departamenti i Shtetit dhe Bashkimi Evropian paralajmërojnë se veprimet e pa koordinuara përshkallëzojnë tensionet në veriun me shumicë serbe. 60 të bankës postare të kursimeve të Serbisë në veri të Kosovës janë mbyllur pas një operacioni të zhvilluar nga policia dhe agjencia tetimore pas dyshimeve se janë kryer veprimtari të paligjshme. Në një deklaratë zyrtare, policia e Kosovës njoftoi se gjatë operacionit është konfiskuar një sasi e konsiderueshme e parave. Konkretisht janë marrë rreth 1.600.000 euro dhe 74.700.000 dinar në funksion të vendosjes së rendit dhe ligjshmërisë në këtë zonë. Merpaksioni i policisë në komunat me shumicë serbe është kritikuar nga Shtetet e Bashkuara. Departamenti Amerikan i Shtetit në një përgjigje për zërin e Amerikës tha se është i zhgënjur për mbylljen e filialeve të bankës postare kursimore të Serbisë, duke vlerësuar ndër të tjera se veprimet e pakoordinuara mund të përshkallëzojnë tensionet ekzistuese. Ai minon perceptimin se Kosova vepron me mirëbesim për zgjidhjen e çështjeve me Serbinë përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Ne i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që të përgjigjet nevojave bazë të gjithë qytetarëve të saj, duke përfshirë ato të pakicës serbe, e ndikuar negativisht nga ndryshimet e fundit në rregulloren për monedën. Edhe Bashkimi Evropian kritikoi këtë operacion të policisë së Kosovës, duke thënë në një deklaratë përshtyp se qeveria e Albin Kurtit po vepron në mënyrë të njëanshme. Operacioni së hënës dëshmon sërish se autoritetet e Kosovës u japin përparësi veprimeve të njëanshme dhe të pabashkërenduara më shumë se sa bashkëpunimit me miqtë dhe aleatët. Statusi i strukturave dhe shërbimeve të mbështetura nga Serbia parashihet të zgjidhet në dialogun e lehtësuar nga BE-ja, si dhe në ndërlidhje me themelimin e asociimit të komunave me shumicë serbe. Në shkurtëri, në fuqi rregulloreja e Bankës Qendrore të Kosovës, nëpërmjet së cilës është përcaktuar euro si e vetmja valutë ligjore që lejohet për transaksione me para të gatshme, duke ndaluar përdorimin e dinarit në zonat e banuara me serb etnik. Vlora ka humbur një nga talentet të siç është Vasilaj Godo, është ndarë nga jeta në moshën 81 vjeçare, a njihet si një nga themeluesit e teatrit Petro Marko. Kolegët me të cilët ndau skenën për dekada thonë se Vlora humbi një aktor dhe njeri me vlera të jashtëzakonshme. Mirë, jemi rikthyer sërish në program, mua në studio janë bashkuar dy gazetar të njohur, Flogert Muça nga Lexo.al dhe gjithashtu Ardi Trada nga Javanews.al. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni në orë. Faleminderit për ftesën. Protesta e 8 foltores para Bashkisë Tiranës, edhe pse në një numër të pakët mbështetësish, ku dukej sikur kishte më shumë kameraman se protestues, molotovët drejt bashkisë nuk kreshtën, ku fatmirësisht nuk patit lënduar. Por, Flogert, dua ta nis bisedën fillimisht me ju. Pse i idhen këto molotov për para bashkisë? Kërkohet nga Berisha dhe Meta që kjo protest të duket me madhe, me fort, dhe mi të gjitha, kush mban përgjegjësi nëse ka policë lënduar, por pse jo edhe protestues, pasi molotovët po idhen drejt këmbëve të gjithëve? Emiliano, përgjegjësinë po e nis nga kjo e fundit, përgjegjësinë mban Adriana Kalaja. Sepse unë me çdo përfaqësues të rithemelimit që jam nëpër studio, ju them që, ore, si ka mundësi, keni marrë 500.000 vota, thoni që, dhe përfundoni me një grusht njerëzish atje, ata thonë, jo, nuk është organizimi ynë, e organizon Alianca për Teatrin, ne jemi bashkuar protestës. Pra, përtej kësajt batute ose shakajet madhe që bënë rithemelimi, sigurisht që hedhja e molotovëve dhe gjuha e dhunës që ata përdorin, e para është kultura prej nga ata vinë, pra kultura e Sali Berishës, që është kultura e dhunshme politike, dhe këtë e dim tani më, dhe dyta është një lloj mlefi, ose një lloj shfryrje që ata bëjnë, ndaj fatit tyre të keq, që janë katandisur në një grusht njerëzish që nuk i ndjek njëri nga pas, pra duket sikur nuk i qëllojnë bashkisë, i qëllojnë fatit tyre, se nuk kanë asnjë arsye pse. Unë madje do i sugjeroja policisë shtetit që nga e marta e ardhshme leti ikin gjithë policët, edhe mediat të mos shkojnë aty fizikisht, dhe shqiptarët të shohin sa janë më. Ja, kemi edhe momentin kur molotovët janë hedhur drejt këmbëve të efektivëve të policisë, mund të hidhet drejt këmbëve të protestuesve. Është pa përgjithshmëri, është organizimi i organizuar.
Po, duke pasur parasysh natyrën e dhunshme të protestës dhe këtë papërgjegjshmërinë e shfaqur kryesisht me këto molotovët që fluturojnë mbi kokat e policëve, duhet ta cilësojmë si lajm të mirë pjesën e të kurrjes së protestës. Edhe ju sot si ABC News keni raportuar pjesëmarrjen, qoftë edhe pamjet nga droni e gjitha me radhë. Por në protestën e 8 që u zhvillua sot, kjo ishte më së dukshme sepse ishte hera parë që këto nuk bën më luftë me atë gardin metalik. Edhe është hera parë që zgjati 40 minuta. Filloi në 10:20, mbaroi në 11. Ikan në paqen kuptimin që se kishin atë forcën fizike të herëve të tjera. Megjithatë, në rastin konkret përballë bashkisë, që është një super institucion, Bashkisë Tiranë, dhe përballë këtyre dinozaurve të politikës dhe të administratës siç i cilëson opozita, Erjon Velien dhe drejtorët e tij, sigurisht që kjo është gjuha dur për të bërë politikë, pra duhet ishte një gjuhë më e rafinuar. Kush është qëllimi i protestës dhe çfarë kërkojnë ata? Domethënë gjithmonë protesta mbaron me Teddy Blushin në maj të turmës me flamurin dorë si Selam Usaj që hodhi gunën mbi tela, edhe që kërkon të futet brenda në Këshillin Bashkiak, në bashki. Po. Ndërkohë që Teddy Blush është antar i Këshillit Bashkiak, mund të shkojë kur doj atje. S'ka nevojë të mbledhi 100 njerëz, 200 njerëz. Ndërkohë që në çdo mbledhje të Këshillit Bashkiak që është zhvilluar sallë këto mungojnë, nuk shkojnë. Ndërkohë që Ilir Meta ka premtuar para zgjedhjeve se do të akcentë çdo këshill bashkiak në parlamente të qytetit, të qyteteve dhe do transmetonte live çdo mbledhje dhe do bëhet transparencë së madhe të mbledhjeve të çdo qyteti. Ne s'kemi parë asnjë mbledhje Këshillit Bashkiak qytet tjetër. Sot një vit e çan pas zgjedhjeve. Dhe nuk kemi parë asnjë trajtim Këshillit Bashkiak Tiranës si parlament, por si herë si arenë cirku, herë si spital psikiatrik, edhe herë si shesh beteje të Don Kishotit, pra, sepse këto luftojnë me muret, edhe kjo është më e trisht. Flogert, a mendon se këto protesta po bëhen në një farë mënyre edhe për të konfirmuar tashmë Argita Berishën në krye të rithemelimit, se Partia Demokratike është, në Partinë Demokratike Zyrtare është në krye Basha? Nuk mendoj se ka nevoj për këto proteste që të konfirmohet Argita Maltezi. Ditën që Sali Berisha ka shkuar dhe është ngujuar në katin e 8, ka nxjerr poshtë të bijen dhe ka folur ajo për mediat. Pra, praktikisht, nuk është nevoja që të bëjnë shfaqje të tilla për të thënë kush është kryetari, sepse ai e dikton. Ai për sa kohë është vetë, dhe kur të mos jetë vetë, ndoshta se nuk e sheh më fizikisht mundur, do nxjerri të bijen. Kjo protestë, për mendimin tim, është një tregues i qartë i mungesës së kauzave që opozita ka. Pra, një opozitë serioze sigurisht që do protestonte kur do të shfrytëzonte arrestimin e një kundërshtari pa diskutim, por nga ana tjetër duhet propozonte zgjedhje të mbillte frym. Dhe problemi i madh që ka kjo protestë është që ti po proteston, pra e qenë premis ka një problem, ata që e kanë menduar. Ti po proteston për një çështje që është në gjykatë. Tani kjo gjykata dhe kjo prokuroria që po merret me këtë çështje, me çështjen me 5 dënë famshme, ka besueshmërinë mbi 75% në opinion publik. Ndërsa ti si opozit e ke më pak si 20%. Eventualisht, ajo pjesëmarrje atje tregon edhe një herë që shqiptarët kur vjen puna për korrupsionin, ja kanë lënë në dorë spakut dhe jo protestave dhe opozitës që të abuzoj me punën e spakut. Dhe mungesa pastaj e sinceriteti që ata tregojnë kur duart rokasin, kur shkon kundërshtarin burg, dhe kur shkon prokurori dhe BKH-ja të shtëpi e tyre thonë pritë se këta janë spake, torollake, ku diu se çfarë, edhe i herë tjetër i bën ata edhe më të pabesueshëm. Pra, nuk ka lidhje Argita. Argita aty është kryetare për sa kohë është jati kryetar. Ata dështimin e kanë te fakti që institucioni që merret me çështjen për cilën ata protestojnë është 3-4 herë më i besuar se këta. Kaq ka mbaruar historia, pra nuk e di, është protest pa sens, nuk e di. Ata sikur i ka porositur ose i paguan vetë Edi Rama dhe Erjon Veliaj, dilni sepse na bënin nder. Se ti vesh Erjon Veliaj sot përballë, Sali Berishën, Ilir Metën, Argita Maltezin dhe një tuf nga
ata që i ndjekim nga pas, i ke bërë Erion Velijet nderin më të madh. Si u thua shqiptarëve, ja ku kemi përballë këta dhe Erion Velijet. Dhe e nxjerr Erion Velijet yll bote. Ky është problemi që këta kanë. Këta në vend që të nxjerrin njerëz trinj dhe ide dhe ku diun se çfarë, këta rrinë dhe merren me të shkuarën dhe ku diun. Ardit çështja që Argita shfaqet si zëdhënëse e Sali Berishës. Sali Berisha vetë ka zgjedhur, sepse keni parasysh që Berisha pritet humbi dhe mandatin e deputetit brenda një kohë shumë shkurtër, brenda qershorit. Dhe Argita ka nxjerr Argitën si të bien si zëdhënëse të tij dhe vetë ka zgjedhur të sillet nga balkoni si kur të jetë kreu i Koza Nostrës, jo kryetari i një force politike. Domethënë, një njeri i ke vënë re ato kryetarët e Koza Nostrës që arrestohen gjithë 80 vjeç, edhe në fund edhe pastaj artikulojnë vetëm sulme ndaj drejtësisë, merrni fjalimet e Sali Berishës nëse gjeni diçka politike aty. Domethënë, nuk merret më me kundërshtarin, merret me drejtësin për ditë. Edhe një person që i vajtin në shtëpi, që ishte figurë politike për ne në Tiranë, pra që e shohim si ishte eurodeputet, ai është një ish dhe është Elmar Broku, është i hetuar në Bruksel për abuzime me fondet, edhe abuzime me fondet e Parlamentit Evropian, duke i marrë fi studentëve të cilët shkonin për të vizituar Parlamentin Evropian kundërshtim me çdo rregull, me çdo gjë. Domethënë këto janë përpjekje qesharake për të shfaqur akoma si një lider politik, ndërkohë që u bë 6 muaj që 5 muaj që nuk e më aktiv dhe nuk e më prezent dhe nuk prodhon më ide, nuk është se ke prodhuar ndonjëherë, po në rastin konkret i ka vënë kapakun. Por ndërkohë Ardit, nga ana tjetër, Lulzim Basha, që është edhe kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, me sa duket, i ka shtyrë sërish listat për deputetët, të cilat i premtoi në fakt se do i publikonte në fund të majit, por ka vendosur që të publikoj në 1 shtator. Gjithashtu një datë, do me thënë se për Lulzim Bashën, është edhe 1 qershori, ku do të mbledh, ku vendin e ti kombëtar, dhe ku do të flasë në fakt për programin e ti që beson se do e bëj kryeministrë të ardhshëm. Por, Ardit, çfarë politike po bën Lulzim Basha? A mendoni se fati i tij do të lidhet edhe me fatin e Vulës? Jo, unë mendoj që nuk e kuptoj pse ka hyrë kësaj lojës që premton afate për të bërë deklarimet e listës deputetëve. Sepse politikisht është taktikisht është e gabuar në politikë që tregosh ushtarët para betejës, pra tregosh kush janë oficerët, kush janë ushtarët për çdo qarkë të gjitha me radhë. Ndërkohë që ka dhe një vit nga zgjedhjet. Po, Lulzim Basha në ditën më të mirë tijën 2017, pasi bëri marveshjen e 17 majt, se kjo zgjedh dhe këto data, 17 majt, 1 qershor, nuk e di pse i ka këto ditët e festave. 1 qershori është tipike. Të festave. është dhe me afër. Në kulmin e karrierës, kur mori gjysmën e qeverisë në tavolinë, a i qoj 95 emra për 120 deputet në KQZ. U detyrua KQZ-ja edhe gjithë institucionet shkelin ligje duke pritur këtë derisa të arrijë të plotësonte. Dhe pastaj dihet rezultati sepse u pa kush ishte fundi i listës kur do gjen mandatet edhe na i lan neve peshqesh, pra në ditën më të mirë ai e mbushi listën me atë nivel njerëzish. Sot ne spresim nuk presim ndonjë cilësi nga listat e Lulzim Bashës. Nëse fati i tij politik është i lidhur me Vulën, sigurisht, sepse ato votat që merren emër të Partisë Demokratike kanë njerëz nostalgjik për logon dhe për emrin. Ka dhe njerëz që ngatarrohen që nuk e bëjnë dot dallimin kush nuk e fleta votimit. Gjoj Sali Berishën që thot Partia Demokratike gjithë 4 vjet dhe shkojnë ai hapi Partisë Demokratike atje në flet, kështu që e pranueshme është dhe kjo. Flogert, si e shikon ti datën 1 qershor të vendosur nga Lulzim Basha për të prezantuar programin e tij me shpresën për të bërë kryeministri i ardhshëm? Me sa duket, Lulzim Basha shpresën e ka vetëm tek fëmijët. Vetëm ata mund gënjej. Ata më naivët, se çfarë them tani, përsa i përket datës. Gjo, sa i përket shtyrjes dhe rishtyrjes së prezantimit listës. Ore, Emiliano, duhen njerëz për të bërë listat. Ku t'i gjej ndoshta, si ka gjetur dot 140 veta që dalin dhe thonë unë jam me Lulzim Bashën. Në gjithë Shqipërinë, në Tiranë mund t'i gjej. Pra e para është sa janë të gatshëm ata të investohen tani. Sepse në njerëzit që jemi serioz, njerëzit që kanë realisht peshë politike në qarqe të caktuara,
janë një farë mënyrë në merkato. Po. Pra, i thonë doktorit, tani, unë kam kaq vota, sa jep ti, ose mos sa jep ti, sa ti më vendos mua në list, dhe kjo është një lloj merkato që i bëjnë presion dhe lëzim bashkës, ore zotri, si do më vendosë është i mua në dibër të tretin, fjela vjen, të dytin, jo më unë duat parin, duat parin se mua dytin më ka thënë doktori që e kam sigurt, po unë duat rrim e ty. Pra është një lloj merkato që me sa duket Lulzim Basha nuk e ka pas llogaritë siç duhet, dhe i kanë thënë tani ata që ka pas parashikuar në listë që ore prit se nuk bëhet kaq lehtë kjo, që dalim që tani ne siç tha me drejt Rada, dalim që tani ne si ushtarët e tu. Prit se ka rregulla loja. Kjo është sa i përket shtyrjes dhe rishtyrjes së publikimit të temave. Fati i tij me Vulën. Ai fatin e ka pasgjithshmërisht të lidhur me Vulën, sepse Lulzim Basha pa Vul është pa dinë pa iman, pra nuk llogaritet fare. Në qoftë se ka diçka që e mban atë. Dhe pa ata pak deputet. Është Vula, jo, është Vula, sepse Vula dhe Partia Demokratike e Shqipërisë si aset, si simbol e kështu me radh, ka një mbështetje që po do deri tani kanë dashur ta shpëtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është fakti. Tani problemi që kanë SBA-t në këtë mes është që kanë Bashën, që nuk po mundet të ringrihet dhe ta mundi dhe me shifra sa liberishën. Ky është problemi që ata kanë. Por gjithsesi, ata gjithsesi do e mbështesin këtë që të mos e lënë të shkojë tek non grata. Këtë kjo është me sa shohun si dhe okay, në këtë mes është Basha që mund të marri më pak si grup parlamentar dhe të shkojë tek kishe Laçit çdo të marr që Rama të mos marri 83-4, të marri, ku di unë, 81, që me votat e këti të mund të bëhet një shumicë 35-at. Pra është situatë surreale, ju me drejt qeshni, po është surreale, sepse nuk mendon njëri këtu për të fituar zgjedhjet. As Berisha, as Basha. Këtu e kanë martë Mirqen që ka fituar Edi Rama, dhe tani edhe me demokratët e Berishës po trish, thonë, si merë do të Rama në 4. Pra, Rama merë 78, 80, ku di unë, po 94, pra e kanë shkuar dhe në pikën që thonë praktikisht e në nuk marrin më shumë se 20 deputet. Ky është situata, Basha pastaj është pa valencë politike, nuk, po një qeshori është shumë i bukur, gjithsesi. Ardit, në një prej konferencave të ti të fundit, ish presidenti Meta, e konsideroi aksionin e fundit të SPAK-it, cili goditi 7 banda kriminale, lëshoi 50 urdhra arreste dhe mbi të gjitha arriti të zbardhë disa nga ngjarjet më të bujshme kriminale në këto 10 vitet e fundit, me ta e quajti si show politik nga Edi Rama, por të njëjtin qëndrim nga balkoni 8 mbajti edhe Berisha, duke u munduar që në një farë mënyre të dy të godasin Altin Dumanin dhe prokurorin e posaçme. Por Ardit, pse këto qëndrime nga dy ish president? Po, në një vështrim të parë duket sikur Berisha dhe Meta kërkojnë të ngelen konsistent në akuzën ndaj SPAK-ut, pra me demek që nuk është puna vetëm tek ne, kur vjen puna për t'i kritikuar dhe për paafësi dhe për një anëshmëri, por edhe kur vjen puna për të goditur krimin. Pra, me idejnë që SPAK-u nuk është i sinqert kur godet krimin. Po nëse propaganda e Edi Ramës qënka e tilë që me një fjalë të Edi Ramës shkatrohen 7 banda kriminale, zbardhen 12 vrasje dhe tentativa për vrasje dhe shpallën kërkim 20 tjerë, mendoj që Edi Rama duhet të vazhdoj të bëjë më shpesh këtë gjënë për të mirën e sigurisë publike. Tani, për te i batutës, duhet kuptojmë një gjë që nuk është sekret që qofse për Edi Rama ka akuza politike, si për të dhe për vlajnë e ti, për ministrat e ti, për krye bashkiakt e ti. Për Ilir Metën dhe Sali Berishën nuk ka akuza, po ka perceptim të përgjithshëm publik, që njëri është kriminel dhe tjetëri është hajdut. Dhe më thonë, kjo nuk është sekret, është perceptimi përgjithshëm. Nuk është një akuzë që e themi ne. Po që kështë e demokratët i pysësh për Ilir Metën, ke demokrati fundit, dherë ke Sali Berisha, nuk e duon. E din që është mishë huaj brënda koalicionit dhe e perceptojnë si hajdup në qeverin e tyre, hajdup në qeverin e Edi Ramës. Po që kështë e 5 njerëzit e Ilir Metës për Sali Berishën, kanë njëtin perceptim, a i të vret. Dhe kjo është perceptimi përgjithshëm që reflektohet në votën populore në fund fare. Duke qënë
ky lloj perceptimi dhe duke qenë një shumicë kaq e madhe që mendon këtë, jo se e them unë pra, po reflektohet në votë dhe të gjithë njohim njerëz jashtë kësaj studios. Që mendojnë si ne apo që mendojnë kundër nesh, po këtë perceptim kanë për këto dy. Edi Rama ka akuza mund të pi drogë. A e kupto? Do më thanë, kurse për këto është perceptim i pashmangshëm. Dhe nuk habitem i fare, kur bëhen merak, pse Spaku godet bandat kriminale. Nuk habitem i fare, kur mendojmë që këto banda kriminale që janë goditur, bërthamën e tyre, të veprimtarisë tyre, dhe nga kanë ardhur, janë pikërisht ish bastionet e Partisë Demokratike, dhe të LSI-së, ku PD-ja me LSI-n kanë drejtuar bashkit, kanë drejtuar, i kanë pasur bastionet për vite me radhë, e gjitha me radhë. Dhe nuk habitem i as pak, që këto e emra edhe pse kanë shtri veprimtarinë e tyre kriminale në 20 vite, janë bërë të njohur prej drejtësisëre, falë drejtësisëre, vetëm vitet e fundit. Nuk u ndalonin këto kur qeveriste Sali Berisha. Si njifte njëri këto. As media, as drejtësia. Kërë përgjigja besoj se është... Flogert, si e ke parti qëndrimen e Berishës dhe medës kundrejt aksionit të fundit të Spaku? Tani, përveç faktit që këta çdo gjë që bën Spaku do ta anatemojnë sepse duan të delegjitimojnë Spakun, sepse kanë punë dhe kanë llogari për të dhënë tek Spaku dhe tek GJKK-ja, që kjo tani është argumenti i parë dhe kjo është e dukshme. Këtë do e thoshte edhe një fëmijë. Shkoshte një me bi sot, 5 muajsh, të thotë, po, po, këta kanë hallin e tyre dhe shajnë Spakun se duan të delegjitimojnë për akuzat ndaj tyre. Kjo është e para dhe nuk dua të zgjatem te kjo, por dua ta shoh një rrafsh tjetër që ka të bëjë me akuzat që këta kanë bërë gjatë gjithë kohës. Pra, çfarë argumenti ka përdorur Sali Berisha dhe Ilir Meta që na ka mundur Rama? Thonë, na ka mundur Rama sepse Rama kanë krah bandat. Tani, këto bandat dhe kokat e tyre janë sot 50 plus 1, 51 emra, të gjithë në rrjetën e Spakut. Problemi madh është që kur të vinë zgjedhjet në më pak si një vit, dhe kur Rama të marrë sërish mbi 70 e kusur mandate, nuk kanë më argumento, Emiliano, janë të mërzitur. Këta prandaj janë shqetësuar, se thonë ja më, u arrestuan këta, ose janë në kërkim. Shteti u ka shpalur luftë, nuk ndikojnë më në zonat e tyre, se janë Dubai, a ku do që t'jenë. Kur të humbim, qëfar argumenti do kemi? Se opozita këtu të ne rronë për gjetur një argument si të justifikoj humbjen. Nuk rronë për të ndërtuar skuadrë të re, frymë të re që të mundi Edi Ramën me alternativë reale. Dhe për mua, si që është problemi pari, pra sulmin dhe Spakut, më shumë problem për ta është si të justifikojmë tani. Se të dalë Edi Rama dhe thot, nga kanë akuzuar për bandat, këto banda janë sot prapa hekur avësën kërkim, bie dhe alibia, pra i çmitizoi Spaku. Spaku me një aksion ju ka çmitizuar gjithë argumentin e humbjes zgjedhjeve. Dhe këta, edhe unë po të isha në stafin e atyre, do isha një siklet si njëri i komunikimit, do thoja tani çfar do themi? Çfar do themi? Se s'kemi si justifikohemi më. Kështu që këtu ju aqaj hallin, këtu kanë drejt. Ndërkohë, sot GJKK-ja rëzoi kërkesën e avokatëve të Berishës për ndryshimin e masës së arrestit shtëpiak, ndërsa Spak, pavarësisht se nuk kërkoi ashpërsim të masës sigurisë, tha se Berisha e ka shkelur masën e arrestit shtëpiak, duke futur në banesë ish eurodeputetin gjerman Elmar Bruk, por gjithashtu edhe gazetarët e Raj, vetëm pak më parë. Çfarë tregon ky qëndrim i fundit Ardit i Spak ndaj ish kryeministrit Berisha? Si e keni lexuar? Po, një moment publiku mendoi se Berisha u bë sërish i paprekshëm nga drejtësia, sepse kishte një mungesë reagimi nga institucionet, për arsyen sepse të gjithë e dimë që kur shkelet një mas, ndalimi merret një më ashpër më pas, pra edhe të gjithë çuditëshin si s'po e prangosin, duke qenë se e bëri rrugë si me fjalimet, si me njerëzit që pret. Kupto pjesën praktike që është dhe një kurth për ta futur, që mund, është dhe një farë kurthi për të mbajtë Sali Berishën arrest shpije. Elmar Broku dhe gazetarët e Rajt nuk hynë me helikopter, hynë nga dera e Sali Berishës. Me ligjë, dera e Sali Berishës duhet të ruhet me policë. Dytë tilë. Këtu mbaron filmi.
Fakti që këto e kanë toleruar, ai ka pranuar në shtëpi. Dhe kjo i shërben spakut për ta lënë brenda dhe për të thënë si mund të liroj unë, si mund të ta lehtësoj unë ty masën e sigurisë kur ti je këtë shkel dhe këtë që të kemi dhënë. Do thotë që Berisha vazhdo bie pre e keq këshillimeve, sikundër përfundoi atje në kat 8 mbasi Gjoj Gens Gjokutën që i thoshte mos u paraqit spak. Edhe filloi ta besonte që duke mos vajtur spak, duke marr arrest shtëpiak do bëj hero. Dhe sot, mbas 5 muajve, nivelin e heroizmit edhe të protagonizmit e vlerësojnë vetë publiku, se sa i rëndësishëm u bë këto 5 muaj edhe sa pesh ka. Floger, diçka të fundit për ta mbyllur? Shumë shkurt. Nuk duhet të jesh jurist për të kuptuar që masa e arrestit që ka sot Sali Berisha nuk vjen si masë e kërkuar fillimisht nga spaku. Pra spaku nuk është se bërë një hetim dhe shkoi te gjykata dhe tha e dua në arrest shtëpie këtë zotrin. Jo, sa e dua detyrim paraqitje. Masa që është marrë në ti me arrest shtëpie është nga mos zbatimi i masës parë. Dhe këtu nuk ka më debat. Sepse këtu nuk ke çfarë argumenti të japësh, nuk e vajtur zotria atje kur të kanë kërkuar dhe eventualisht është marrë një masë tërguese. Nuk ke ti asnjë argument që thua që prit se kjo pika këtu nuk është jo fare zero. Është thjesht për mos respektim një vendimi gjykate. Mos respektimi sjell shtrëngim të masës. Ka ndodhur shtrëngimi i masës, mbaroi debati. Të tjerat janë lo, janë luftë politike për të vazhduar sulmin ndaj spakut dhe për të trajtuar Sali Berishën si viktimë politike e tjera si këto. Por nuk kanë asnjë bazë ku të mbështeten. Nuk duhet të jesh jurist për ta kuptuar këtë. Kjo është bazike. Flogert Musha, kënaqësi që ishe shumë kënaqësi. Ora e fundit. Faleminderit. Ardi Trada, faleminderit që ishe në ABC News. Ndërkohë, abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në koreale, por gjithashtu po në koreale, na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.